Problemi më madhor i kësaj opozite është qeveria e paligjshme e Edi Ramës që po vjedh shqiptar dhe po humbet në çdo vendim të saj legitimitetin. Legitimitetin e saj që nga vota. Natyrisht nuk ka asnjë formë tjetër për ardhjen në pushtet përveç votës së lirë të shqiptarëve. Po. Ambrozio Meta nga Syri Televizion. Paralelisht, teksa ju po mbani këtë konferencë, Partia Socialiste po përgatitet për të prezantuar disa ndryshime në ligjin për informimin, për dokumentat e ish sigurimit të qytetit. Në qoftë se ata do të prezantojnë ato ndryshime sepse ne ende nuk kemi njohur që ka kërkuar autoriteti për të bërë një verifikim sërish të figurave të cilët janë verifikuar më herët nga komisioni që janë ngritur në vitet 90. Cili do të jetë qëndrimi juaj? Po, me që e shtrove këte, pas verifikimit të dokumentave, unë deklarova dy ditë më parë që gjithçka është një trillim i pas skrupullit Edi Ramës dhe i turpshëm, i njeriu në panik, pa asnjë moral, që përdor shpifjen dhe trillimin kundër kundërshtarëve politik. Prisin. Dje mas dite dhe sot, unë kam dokumentat në dorë. Nuk ka akt më të shëmtuar. Edi Rama me bashkë me shërbimi informativë, që ka organizuar, e ka bërë në mënyrën më të trash këtë kurth, e ka stisur në mënyrën më të trash. Cili do që lexon emailin e ka të qartë se IM-ja është Ilir Murati. Nga Librazhni. Dhe Filip Tale është nga Librazhni. Dhe s'ka asnjë lidhje me Ilir Recep Metën. Këte e kanë ditë këta. Edi Rama ka keq përdor në mënyrë, ka keq frytzuar në mënyrë më të shpifur qoftë kryetaren e autoritetit, qoftë Linda Nikollën. Unë mund të them ju, në dokumentin që Genta Sula i drejton Linda Nikollës, akuzon direkt Ilir Metën për bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Një akt i pashembullt. Një akt i pashembullt. Kjo zoj është keq shfrytzuar në mënyrë ekstreme nga Edi Rama për arsye që ajo i din vetë. Për arsye që ajo i din vetë, por ç'është e vërteta, edhe do të zbardhen. Prit. Mbi bazën e këtij dokumenti të hartuar nga Shik, Edi Rama, çfarë nëse do ta nisni, po. Për herë të parë në jetën e saj politike, Linda e parlamentit del dhe u thot shqiptarve se jam e të merruar, çfarë u tha, jam e horrifikuar, e të merruar, e tronditur nga dokumenti që ka dalë. Histori të turpshme, zyrtar primitiv që s'ka as gjatë përbasht me integritetin e një zyrtari. Prisni se është për të zhvilluar, po.
Tani, këto janë, ky është kursi që organizon Edi Rama në mënyrë që të mund të përdorë shishin për fabrikim dokumentash. Tani, shkojmë pak, cilë është situata ligjore sot? Cilë është situata ligjore? Në Shqipëri, në vitin 95, këtu është miratur ligji ilustracionit, i përkthyr fjal për fjal ligji i hartuar nga presidenti Václav Havel dhe i dërzuar në parlamentin e asaj kohë Çekoslovaki. Salim Berisha e ka marrë atë ligj, e ka përkthyr fjal për fjal dhe e ka kaluar në parlamentin shqiptar. Ai ligj kishte ilustracionin. Pengoheshin për të marrë pjesë të funksione zyrtare të gjithë piramida e përsekutimit, të themi, e përsekutimit të shqiptarve. Polici sekrete, hetusi, gjukata, prokurori. U zbatuën. Ilir Meta mori certifikatër, të cilën po të mos e mrejtonte, nuk mund të amirë të kur. Ju garantoj këtu. Iku kjo. Socialistët erdhen pushtet, ligjin e mbajten, hoqin ilustracionin. E kuptoni? Dhe parlamenti është drejtuar, parlamenti ka patur me 10 bashkëpunëtorë të sigurimit të shtetit, dhe drejtuar nga bashkëpunëtorë të sigurimit të shtetit me radhë në radhë. E hoqin ilustracionin ata. Pik. Erdhem në pushtet. Në vitin 2008 dorëzova përsëri të njëjtin ligj në parlament. E votuam përsëri lustracion. Çfarë ndodhi? Ligjin erëzoi tërësisht gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese. Ligjin që unë çova, për mendimin tim, në mënyrë shumë të padrejtë, por gjykata është gjykata dhe nuk e gjykon dot, nuk vis dot nga ai vendim i saj.